Kur flitet për energjinë elektrike në Kosovë, ka një pajtim në shkallë të gjerë sa ajo mungon në sasitë e nevojshme për qytetarët e saj, por rrugdalja është burimi i mos pajtimeve. Një grup organizatash jo qeveritare të mbështetura në një studim të Daniel Kamen nga Universiteti i Kalifornisë kanë shprehur shqetësimet lidhur me planet e qeverisë e Kosovës për ndërtimin e termocentralit të ri për prodhim të energjisë nga Aliniti. Ata kërkojnë që para se të merë çfarë do vendimi për ndërtimin e termocentralit të ri, duhet të merën parasysh mundësi tjera që do të linin si zgjidhje të fundit për dorimin e qymyrit. Nezir Sinani nga Instituti për Zhvillimin e Politikave tha se Kosova ka mundësi të prodhimit e energjisë elektrike nga burimet të ripërtritshme. Burimet e ripërtritshme në skenarin më pesimist, nëse më lejo të quaj ashtu, do të siguronin Kosovës deri në vitin 2023% prodhim të energjisë nga burimet e ripërtritshme nga totali i burimeve që ka në dispozicion, për deri sa skenari që ishte pak më mirë, po që edhe në këtë rast nuk është skenari më optimist që është ofruar, është që kjo nivel apo kjo sasi energjisë ripërtrishme apo e prodhimit saj nga burimet ripërtrishme do të mund të arrinte deri në 35%. Por autoritetet thonë se është interes themelor i Kosovës që të ketë energji të sigurt për furnizim të qytetarve dhe të përballueshme për kushtet e tyre ekonomike. Liridan Mavriqi nga Ministria e Zhvillimit Ekonomik tha se burimet e energjisë ripërtrishme janë të kufizuara dhe qeveria është e vendosur të shpallë së shpejti tenderin për ndërtimin e termocentralit Kosova e Re. Ky termocentral është një paketë që nuk përfshin vetëm ndërtimin e një termocentrali të ri, mirë po faktikisht përfshin ndërtimin e termocentralit të ri në standardet më të reja të Bashkimit Evropian në një. Nën të përfshin rehabilitimin komplet të termocentralit Kosova B në bazë të direktivave të Bashkimit Evropian, edhe nën tre parashe si pjesë e paketës edhe shumë ndërlidhur është se në vitin, në momenti kur të hynë në ndërtim termocentrali Kosova E, do të dekomisionohet termocentrali Kosova A. Termocentrali i ri planifikuar të ndërtohet do të prodhonte afërsisht 1000 megawatt orë energji elektrike dhe pritet të kushtojë nga 700 milion deri në 1 miliard euro. Projekti fillestar i cili që publikuar në vitin 2006 parashitin një termocentral me fuqi prej mbi 2000 megawatt orë energji elektrike duke synuar si që është thënë shëndrimin e Kosovës në një fuqi rajonale të prodhimit e energjisë elektrike, por ai më vonë u ndryshua. Deri në zgjidhjen e çështjes së sigurimit me energji të mjaftueshme, vendi do të vazhdojë të përballet me vështirësi dhe të varet nga prodhimi i termocentraleve të vjetra e të mbajtura keq, që nuk sigurojnë dot energji të mjaftueshme për vendin, janë të dëmshëm për mjedisin dhe detyrojnë qeverinë të investojë në importe të shtrenjta. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.